nga çlirimi i vendit më 2 prill 1999 deri më sot, qeveria në Kosovë është drejtuar nga 9 kryeministra. Por cilët janë ata dhe sa kohë kanë qëndruar në detyrë? Hashim Thaçi është politikani që ka drejtuar 3 herë qeverinë e Kosovës ndër vite. Nga 2 prilli 1999 më një shkurt 2000, 9 janar 2008, 17 shkurt 2008 dhe 17 shkurt 2008, 9 dhjetor 2014. Ai është kryeministri i parë në Kosovën e sapo çliruar në 99-ën, pasi spikati në marrëveshjen e Rambujes po atë vit. Thaçi do të mbahet mend dhe si kryeministri i Kosovës së pavarur më 17 shkurt 2008. Mjeku Bajram Recepi është kryeministri i dytë i Kosovës, si kandidati i PDK-s në zgjedhjet e 4 mars 2002 deri më 3 dhjetor 2004. Recepi do të mbahet mend si kryeministri që ruajti një profil të ulët politik. Ramush Haradinaj e ka mbajtur 2 herë postin e kryeministrit në periudhën 3 dhjetor 2004 deri më 8 mars 2005 dhe mandatin e dytë mori më 9 shtator 2017 deri më 3 shkurt 2020. Përveç se si komandanti legjendar i UÇK-s, Haradinaj mbahet mend edhe për 3 proceset gjyqësore në Hagë. Këtë herë, pas 14 shkurtit, Haradinaj është kandidat për postin e presidentit. Adem Salihaj ishte kryeministri provizor i Kosovës pas largimit nga detyrat e Haradinajt, e është po ashtu kryeministri më jetë shkurtër i Kosovës së çliruar, me vetëm 20 ditë në detyrë, nga 8 marsi deri më 25 mars 2005. Pas ti, kryeministër u zgjodh Bajram Kosumi, përfaqësues i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, i cili nuk arriti të mbush 1 vit në këtë detyrë. Ai qëndroi në zyrë nga 25 marsi 2005-s deri më 10 mars 2006-s. Fill pas ti, qeverinë e drejtoi ish gjenerali i luftës Agim Çeku, që qëndroi në detyrë për thuajse 2 vjet. Çeku u zgjodh kryeministër më 10 mars 2006 dhe qëndroi sekretar i qeverisë së Prishtinës deri më 9 janar 2008. Pas Hashim Thaçit, nga 2008 deri në dhjetor të 2014-s, kryeministri i Kosovës u zgjodh Isa Mustafa, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, pas ardhës i Ibrahim Rugovës. Mustafa është politikan i zgjedhur edhe kryeministër, edhe president. Pas dorëheqjes së Ramush Haradinajt dhe mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme në 2019-ën, në të cilat vetëvendosje doli fort se parë, Albin Kurti u zgjodh kryeministër pas muajsh të tërë negociatash me ato që do të ishte partneri në qeveri, Lidhja Demokratike e Kosovës. Kurti qëndroi vetëm 4 muaj në detyrën e kryeministrit, pasi qeveria e tij u rrëzua dhe Kurti u zëvendësua më 4 qershor nga zëvendës kryeministri i tij, Avdullah Hoti. Hoti është kryeministri i 9 në historinë e Kosovës prej 4 qershorit të 2020-s dhe sot kërkon një mandat të dytë.